Komisioni Ekonomis nuk do të miratoj neni në paketon fiskale i cili heqë akcizën për pijet energjike. Edhe pse votoi pro paketës në tërsi, Erjon Braça tha se ligji nuk do të kaloj nëse nuk vendosin kufizime për kompanit që tregtojnë këto lloj pijesh. Po votojmë në parim për të në diskutim me qëllim që të reflektojmë çdo opinion që kemi. Kush është pro, kundër, abstenim, miratohet. Deputetët kërkuan informacione nga krerët e tatimeve dhe doganave, se cilat ishin arsyet që gjatë 2014-ës, akciza për pijet energjike është realizuar për gjysmë. Për vitin 2014 kuam që të mbritnim 5 milion dolar, 5 milion lek të reja, dhe ju parashikoni që të mbritnim 2.8 milion dolar, pra 2.2 milion dolar sa parashikimi. Cilat janë arsyet e kësaj uljet parashikimit, ku ne jemi, ku kemi bërë parashikimin për këtë vit, jemi bazuar të importet ndër vit. Në mënyrë që të futeshin akcize, pse nuk kanë qenë subjekte akcize, duhet të certifikoheshin si pritës regjistruar apo si subjekte të akcize. Për të futur në sistem, pra për të mund të operuar këto subjekte, u kërkua një periudhë kohë edhe këtu, sa i përket hyrjes në fuqi të akcizës, po që nuk u dha. Hyrje fuqi me një herë dhe praktikisht pati ulje të prodhimit. Drejtoria e doganave shkoi më larg duke thënë që këto kompani kanë hequr substancat për të cilat tatoheshin, duke mashtruar konsumatorin. Të gjitha produktet që përbëjnë një pije energjike, ne e kemi referuar këtë gjë në gjitha institucionet. Po, në Ministrinë e Financave, Ministrinë e Ekonomisë, dhe kemi thënë, institucionet të tjera duhet të merren me mashtrimin ndaj konsumatorit, sepse një konsumator që blen këtë kanaçe e blen për pije energjike, nuk e blen për pije freskuese. Problemin e keni ju shumë qartë. Momentin që unë importuesi vi paraqitem me kod të ndryshëm nga i kodi që kemi vendosur në ligj, është shumë i qartë në këtë aspekt dhe bëhet problemi akoma më i qartë në një plan shumë të rëndësishëm për cilin unë u bëra iniciator i kësaj gjëje, planin shëndetësor. Dhe me që po qarkullon e gjithë kjo histori, tani në bashkëpunim me Komisionin e Shëndetësisë kam dhe një ide tjetër, që për fat mirë skemi pse e shpikim, po e kanë qitë gjithë. Kufizimin deri në moshën 18 vjeç. Për herë të parë pas 10 vitesh që u futën në qarkullim në tregun shqiptar, për pijet energjike u vu akcizë këtë vit. Në paketën fiskale që po diskutohet në kuvend, Ministria e Financave ka propozuar heqjen e kësaj takse, por pjesa dërmuese e deputetëve është kundër. Aktualisht akciza që paguajnë këto kompani është 10 lek për kanaçe.